Zef, shumë vlera ka Mjalti. E nisim nga këtu. Ti jashtë zakon që ka vlerat. Madje njerëzit edhe kur lexojnë edhe kur marrin këshill nga dikush nuk arrin të perceptojnë se sa i mirë është Mjalti. E, për fatin e keq në Shqipëri njifet pak, konsumohet pak dhe kjo është një alarm. Po, në fakt nuk është se kanë dhe shumë faj, sepse një mjalë që mund tjetë jo original, ta shese si kur është për original, kështu që kanë pak të drejt njerëzit. Po, ndryshe nuk mund të ashitësin, sepse sot ban 2.000 lek një kilogram mjaltë, por nëse në një rast dikush e shet me 1000 lek, atëherë me siguri do të bjerë në sy që është jo e mirë, edhe se blen njëri. Ka raste që është edhe shumë i shtrenjtë se është i mirë. Po pra, ndaj ata luajnë me çmimin. Për shembull, ndoshta nuk është kaq mirë që e thojemi, po më mirë që ja themi teleshikuesit, që vjen mjalt nga Kina. Para dikon 2-13 vjeç është bërë problem në Itali sepse vinte me 1.6 euro kilogrami, edhe u mblodhën ato strukturat, filloi kontrolli edhe ndaluan. Tu në Shqipëri nuk para funksionon kaq shpejt kjo punë, edhe vjen nga Maqedonia, hyn, edhe vjen me 2 euro kostoja e mjaltit. Po mirë, okay, se po thua për kostin që ta ndajmë pak sa se dikush që është duke na ndjekur në këtë moment mund të thotë po mirë, shumë mirë që është i lirë, sepse s'kemi fuqi për ta bler. Bravo. Po si është cilësia? Mirë, po cilësia është ai shërbet, nuk është mjalt, është mjalt i prodhuar nga industria, pra nuk është mjalt që vjen nga bleta, është imitim. Aha. Dhe për pasoj, ata nuk mund ta shesin 1000 lekë, shesin 2000 lekë. Në kuptoj. Dhe nuk e bën diferencën në treg. Po si ta dallojmë një mjalt? Po për shkak se një njeri nuk është rritur me mjaltin, nuk ka konsumuar shpesh, nuk mund ta dalloj. Një njeri që është rritur me mjaltin më herë dallon. Ndryshe çelësi magjik për të gjithë është laboratori. Për fatin e keq ne nuk funksionojmë me këto laboratore. Dhe me kontrole dhe me ndalim dhe me sekuestrim e tjera me radhë, ju jeni për ditë televizion, nuk keni në gjuhë në herë që tash një 20 vjetë këtë sekuestru dikush një gram mjaltë. Jo një kilogram ose një tonë ose... Jo fare. Mirë po... Edhe unë nuk e di, më falë për një ramëcën, po unë nuk e di a fare që futej, kishte mjaltë, i cila futej pra nga Kina, po nga vëndet e tjera. Shiko, të jemi drejt për drejt me teleshikusim. Në fillim të ndryshimeve, njerëzit merrnin një kazan të madh, trazonin ujë të ngrohtë dhe hidhnin sheqer aty, sepse duke ngrohur ujë absorbon më shumë sheqer. Po. Kështu që e banin këtë dhe pastaj merrnin edhe diku një sasi të vogël mjalti e përzinin me të dhe e shiqin treg. Kjo dalloi më herë dhe dallohet nga gjithkush. Ban musi thosh, është një hile që se pranon kush më. Dhe filluan të sofistikohen. Mirë, por çfarë ka? Është një bestytni për mjaltin që thonë, po bane hile në mjalt të vdes bleta. Po. Ama ka dhe një, si thua, është një gjë faktike që ndodhë, sepse qarë po bane tani? Në qofë se ka dikush një koshere blet, një tuf me blet, me shpi blete, me koshere blete, si thua, është blet rritës, mënyra më mirë për të marë mjalt si një sezon, një vit, si thua, është që ta lëvizësh, ta qësh afër lules, sepse bleta maksimumi shkon 6 km, po 4, për punë shkon 4 km në vijë ajrore. Dhe në qofë se kemi një, po themi, një masiv kështenje, ajo merë kështenje dhe pastaj merë në një lule që gjenë, s'ka më. Okay. Ti dënë me qu në Shqopë, dënë me qu në Mare, dënë me qu në Trumës, dënë me qu dikon tjetër, dhëtë me hypë makinë, zakonisht ata mbyllen mramje, ulltojnë për gjatë gjithë natës, në mëngjes janë atje, dhe përtojnë me e bagët punë. Ka kosto, ka gjëra, dhe qëfar bajnë? Marin ujë me shqeqer të thjesht fare, ja hedhin kornizave, gjatë ditës. Bleta e merë, e hanë dhe e përpunën. Si këti edhe shërbet, si këti edhe shërëqel, si këti edhe glikoz, si këti edhe qëfar do gjë është nga këto, bleta e merë. I merë ato, se është e prirun për ti marë. I ka, të pëse mështë ti marë, në fundë fundë. I kalon në për trupin e vetë dhe i nëzjerë edhe i depozitanë si mjaltë, por kuj nuk është mjaltë. Pra, si që filluan bisedën, ka bestit një, ka dhe të vërtet. Në qofë se një bletë punëtore jeton dhe punën 20-60 ditë kur kullot në lule, kur kullot këshu në brenda, ajo vdes për 20 ditë. Arsyja është se nuk i merë ato ilaqe që i duen edhe për vete, po që i transporton më vonë edhe në mjaltë, nuk i merë për trupin e saj dhe është delikate dhe vdes shpejt. Në kuptoj. Pra dhe shumë vathe, shumë grupe, shumë njerëzve ju kanë vdek blejt nga kjo punë. E kuptoj. Mirë po, kjo nuk e ka shijen e mirë, adin, vjen nga bleta, mjaltë është, nuk është mjaltë. Dhe këto lloje, tani në qofë se keni eksperiencë me bletën, kur janë ato pitet që i qojmë ne, ose kornizat, ajo i dylos, fillon e i dylos mjaltit. Vetëm kjo është mjalti mirë. Mjalti i pa dylosur akoma nga bleta, nuk i ka kryer akoma të gjitha proceset që bleta mendon për ta sazhënuar, për ta ruajtur.
Përpasoj edhe disa mjaltra të vjeshtës, shpeshherë, në mënyrë të gabuar quhen nga njerëzit që ishte mjaltë e keqe, sidomos mjaltë e mares, nuk e pas kam tash se vetëm do ta marr. Ajo ngrin shumë shpejt, ka disa veti që të duket gati si mjaltë me hile, sepse bleta nuk ka arritur ta stazhinoj, ta përgatis për një rujtje të gjatë. Sa lloje mjaltrash kemi dhe cilat janë vetit në përgjithësi? Atë sa lloje lulesh kemi, atë lloje mjaltesh kemi. Mirë po, halli është se bleta ka një gjë. Ajo shkon tek një lule caktuar pa kështu boarding pass, pa kërku, pa pasaport, pa kërku gjëra të tilla. Pra nëse ne kemi çuar bletën në një masiv në Tropoj që është i qartë për gjithë. E kemi çuar në Gështenj. Për shembull vitin 2019 sezoni gështenjes nuk ishte i suksesshëm. Pse? Sepse rashi në kohën e lules së gështenjes rashi. Për pasoi u shpla gjithë ato elementë që thrasin bletën dhe që janë nevojshme për të ardhur tek mjalti, ato pjesët gjitse, ka teori pastaj do shpjegojmë shumë gjatë, kështu që po i themi ato veti që duhen për mjaltin u shplan nga shiu. Për pasoi bleta mori nga gështenja, por mori edhe nga trëfili që është atje, nga jonxha, nga një lule tjetër që është po në atë sezon. Dhe mjalti i gështenjes i vitit kaluar nuk është shumë i idhur me tiparet e gështenjes. Po të marrim këtë, kjo është mjalti e vitit 2019 në Tropoj e gështenjes. Po ta hapim kapakun me njerë, e kupton që është mjalti gështenjes, sepse të vjen era gështenjes. Ama, po ta provojmë, nuk është aqe hidhur, në thojza, që a themi, edhe në gjyra. Edhe në gjyra nuk është... Po, ka dhe një gjanë, në fakt, mjalti kështenësit do të themi, se janë vetit e ngrires e të mos ngrires. Zakonisht, mjalti kështenës, kur është i plot me kështenë, nuk ngrin vitin e parë. Nuk ngrin asjerë. Jo asnjëherë, jo vitin e parë. Vitin e dytë kështu. Bën shumë vështirë, duke folur. Je duke folur me njërin i cili është rritur mes gështenjave dhe mes mjaltit gështenjave. Çfarë ndodh tani? Lind edhe pyetja, na prishet mjalti as na prishet atë kështu. Zakonisht, mjalti kur hiq, kur lehet në kornizën e bletës, ai nuk prishet. Kanë qelluar me gjetë arkeologët edhe 3000 vjeç mjalt dhe kanë provuar dhe kanë shiu. Nuk prishet. Ama çfarë ndodh? Mjaltin e prish një qendrim në kushte jo standarde, me temperatura ekstreme, shumë të ulta, shumë të larta, i pambyllur në shishe ose në ambalazhime plastike. Këto fillojnë e prishin cilësisë mjaltit, sepse në Shqipëri, në vend me traditat mjaltit e të vajit ullirit, njerëzit thojnë vaj ullirit së prishet, bani qatë dush. A i nuk prishet, a i mund të konsumohet, po i prishen ato veti që duhet me i transportu. Me të trupit tonë. Edhe mjalti i këshu ndo. Nuk është se ky do zërë myk, ky do shpërfytyrohet, por ama... Përsa ko duhet a konsumojmë, në momenti që e hapi, një kanoz me mjalt? Nuk ka të keqe, brenda një viti nuk ka të keqe. Ama nuk duhet ri në djel, e ka domos-domos me najtë në djel, e ka domos-domos me ekspozu temperatura ekstremeve. Nuk duhet me e fut në frigorifer. Kur futet në frigorifer, temperatura zbret dhe përpasoj, në këto kushte, mjalti thith më shumë lagështirë. Duke thith më shumë lagështirë, është me ndjeshme. Pra nuk është se uje prish, por lagështira e bën më të ndjeshme mjaltin dhe përpasoj nuk duhet me e fut në frigorifer. Nuk ka kur nevoj me e fut në frigorifer. E, kuptaj. Në ambjente të mbyllura, po. Po të marim për shembull një mjalt akacje dhe ta krahasojmë këte, ja, të 2019-ës janë të dyja. Kjo është shumë më e hollë. Edhe shumë transparente. Edhe transparente. Ama, po ta shikoni kështu ndaj dritës, po sidomos ndaj diellit, është gjithë kokriza shumë të vogla që ja poleni. Edhe një nga tregusit për ta diktuar që është original. Original, është edhe kjo. Kështu ka edhe për lulet e tjera. Po mirë, ndalemi tek akacia. Do i marrim me radhë këto mjaltra që kemi ne në Tryezë, domethënë për të thënë edhe veçoritë, se ç'a veçanta shka. Me që e njësim nga akacia. Po, një problem është në Shqipëri se ne nga mungojnë masivet. Për shumë, ne thamë që kemi masivin e kështenës dhe e nuk nga mungon. Dhe përgjithsisht kemi në pjesën veriore më shumë, jo se kështenja nuk rritet më poshtë, por vetit i shfaqë për mjaltin i shfaqë në veri më shumë. Ama nuk, akacia, ose ferdetja që i thotë Tirana, ose salgami që i thotë në Shkodër, apo rogovecka që i thotë në Korqë, ne kemi të mbjellur anës rrugës, ose kemi në iskarpat, ose është një spontanisht. Në fakt, quhet bim invazive, nuk është bim autoktone, por është shumë bjetuse dhe invadon pyllin, aty ku vendoset. Për shembull, kur ne vendosim në iskarpatet e rrugës, është një bim shumë e mirë, hidhen fara, ajo del si leshi deles, si me thonë, atër mjafton vetëm ta ajo që nga mungën, në fakt, në autostrada tona. Dhe në të raste do ishte variant shumë i mirë për të marrë bleta. Ne nuk kemi kështu, i kemi spontane. Dhe kur këthemi mjalt akacje,
është e përzier bashkë me lule tjera. Pa, e ka pra përzier, nuk është akacia kalcit. Po, e ka përzier bleta në atë sezon dhe merr gjithë ato lule që gjen në sezonin kur lulzon dhe akacia. Okay. Megjithatë dominon kjo është akacia. Akacia, po. Një shumë interesante që kemi neve në Shqipëri këto vite të fundit është levandula. Mjalt lavandule. Po, pse ndodh kjo? Në malësit male është ka qenë një orë që përpara për kultivimin e bimve aromatike mjekësore tjera me radhë dhe edhe me një iniciativë, me një mbështetje nga shteti, u nxit prodhimi I shërbeles shumë. Në vërtet? Mirë por çfarë ndolli? Edhe për shkak të ruajtjeve shumë të këqija, për shembull e ruanin për ta tharë në tavanin e vathës deleve dhe urinon në dho dhe shkonte, shkonte lartë, por kjo e zbulon laboratori, ka I të keqa, e zbulon. dhe një të keqe banë edhe fermerët, që duke thanë që njësoj si e kultivuar, si pa kultivuar, I shtoshe një dorë nitrata dy dur, dhe laboratori për si e ka të keqa dhe I nxori. Për këtë pasoj, por edhe për pasoj të masivizimit, ra çmimi shumë. Aha. Nga 208 lek për kilogram që ishte, ka shku deri në 20 lek. Treja thëmë gjithmonë për kilogram. Për pasoj fermer të mërziten, e hoqen, shumë prej tyre e hoqen shërbelen dhe mbollën levandul. Po. E kishte çmimin më të garantuar, kishte më pak naze në lidhje me këto tharet e gjërat. Dhe u bë një masiv, si të thuash, duke u bërë masiv, është mundësia për të marrë mjaltën e levandules. Është kurative, është mi gjitha aromatike shumë. Shiko, dhe kërkohet. Ndryshon nga njëri tjetri, do me thënë, kanë karakteristika të ndryshme? Po, kanë karakteristika në lidhje, si thamë, me ngjyrën. Me viskozitetin, dikush është me trash, dikush mirëfillje, edhe në momentin që vilet, po edhe kur stazhënohet. Kanë çështje tjera të shijes një personi, për shembull, kishten zakonisht njerëzit nuk e kanë qef, ose për më tepër nuk e kanë qef maren, ose koqimaren. Mjalti I koqimares është I mirë shumë për çështje të stomakut, edhe për çështje të mëlqisë. Dhe njerëzit tani kanë filluar ta kërkojnë, meqense filluan të lexojnë literaturë dhe filluan ta dëgjojnë edhe nëpër televizione të këshilluar nga mjek të ndryshëm, qoftë këta shkencorë ose alternativë, dhe filluan ta kërkojnë. Por ajo ka shije të problematike. Dhe sidomos me fëmijët është problem. Me fëmijët duhet mësuar mjaltin që në fillim. Natyrisht që fëmia lind edhe mësohet me qumshin e nanës, është I mësuar me qumshin e nanës dhe s'don kurrë gjë tjetër. Po, por të gjitha shijet duhet të mësuar të kultivosh. Gradualisht duhet t'ja kultivojmë, sepse për ndryshe mbetet larg mjalti që është një gabuar shumë. Cili është mjalti më I mirë që mund t'i ta rekomandosh? Po, kjo është vështirë, kjo. Është shumë e vështirë, por unë do t'oja shumë luleshin, sidomos shumë luleshin e pranverës të bjeshkëve. Ashtu ë? Ai është një mjalt jashtëzakonshëm, ja, ne kemi këtu këtë mjaltin. Po. Dhe I dyti mendoj kështenjes. Për ndryshe, pastaj ka, siç tham, mareja është për ata që kanë probleme të stomakut ose probleme të mëlqisë, por ka një problem shumë të madh. Duhet ta kuptojmë që pavarësisht rekomandimeve që thotë një mjek apo një tjetër, I gjithë mjalti është I mirë. Po. Po që mjalti origjinal është mjalti I mirë dhe I ka vetit pozitive ndaj trupit njeriu dhe trupi njeriu gjithmonë reagon pozitivisht. Po thojmë përjashton një në 2 milion njerëz që ka një alergji nga mjalti, Të gjithë të tjerët, 1 milion e... Ekzistojnë njerëz që kanë alergji? Ekziston. Çudeshërisht ekziston dhe është shumë I rrallë, fenomen I rrallë. Nuk jemi sigurt një 2 milion apo 3 milion në shkallë botërore, por ekziston, si thua. Dhe gjithë pjesa tjetër që është kjo ky personi një në 2 milion është thuajse I papërfillshëm. Patjetër, patjetër. Për të gjithë është I mirë mjalti. Dhe ne duhet ta bëjmë zakon gjithmonë ta kemi dozë ditore mjaltit. Si ta konsumojnë mjaltin? Kjo është pyetja. Domethënë në mëngjes. Po, për shembull, keni përballë një njerëz që ka mbi 40 vjeç që han një rriz buk me mjalt çdo mëngjes. Buk? Me buk? Me buk, e hellësi. Me çelit. Si të jetë 3 mjesit po të ngrihem nga shtrati për të ikur dikun, si të jetë 5 mjesit, si të jetë 7 mjesit, gjithmonë e baj atë bukën me mjalt e ha dhe po të han 12 mirë është, po të han 6 mas ditë prap duroj. Po të mësosh me këtë punë është shumë e mirë. Mënyra tjetër e dytë është duke përdorur në çaj ose në kafe. Por me një parakusht. Mos e hidhni kur çaji është duke vluar. Mbi 40 gradë mjalti nuk ka lezet. I prishen vetit e saj, ose nuk ka lezet. Pra, duhet presim në që se marim kafen, të ftohet pak, që se marim qajnë, ftohet pak. Pasta janë metoda që ne mund të apërzijem me një gotë të vogël, jo një gotë masive me ujë të ngrohtë të vakët, edhe tretet makullaj mjalti aty mërën dhe e pim.
kuptoj. Mund ta përdorim pastaj në forma nga më të ndryshme, duke përzier me pak limon, me çaj mali, duke përzier me pak kanell, duke përzier me mjalt, me arram, falni, duke përzier me vaj ulliri. Metodat janë nga më të ndryshme. Por më e rëndësishme është që ne do të konsumojmë mjalt. Dhe një këshill tjetër ndaj teleshikuesve është që nuk është dimri për mjalt, është gjithë jeta për mjalt. Okay. Domethënë, sin pranverë, sin verë. Pa nuk një stin. Në çdo stin nuk një stin mjalti. Njerëzit e marrin në dimër sepse i kap halli, i kap një grip, i kap një ftohur, e bajnë me çaj, e pretendojnë që është mirë. Duhet me marrë në kushte normale mjaltin dhe pastaj ne forcojmë imunitetin ton dhe mund të shmangim disa herë mund të kalojmë pa u vrarë në ftohura, në gripra, në këto gjërat, sepse na është rritë imuniteti i trupit tonë. Okay. Të gjitha llojet e mjaltrave, siç mund ta shikoni që vetëm pak prej tyre kemi këtu në studio, gjeni tek Organic Shop, te dyqani i Zefit, që është ku ndodhet Zefi? Ja te Burgu 313, jashtë murit të Burgut. Aty është Organic Shop. Bëjni një xhiro se realisht gjeni gjëra fantastike dhe shumë natyrale, bio, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Zef, faleminderit që ishe sot. Faleminderit ju dhe të gjithë shikuesve. Kënaqësi gjithmonë.